Dritan Lamaj, kreu i rajonit të policisë numër 6 në Tiranë, ka dhunuar egërsisht me grushta dhe shkelma, sipër marsin Arben Froku. Sipas dëshmimtarve, incidenti ka ndodhur në rrugën pranë biznesit të këtij të fundit në kombinat. Pas denoncimeve të menjëhershme që erdhën në redaksinë e lajmeve 77 News, gazetarët vërtetuan në teren këtë ngjarje. Ndodhemi në komisariatin numër 6 të kryeqytetit, në zonën e kombinatit. Vetëm para pak minutash, rreth 20 minuta ka ndodhur që sipër marsi Arben Froku, të paktën sipas dëshmimtarve të ngjarjes, të cilët janë dhe familjarët e zotit Froku, është qelluar nga zoti Dritan Lamaj. Në këtë momente, zoti Froku ndodhet pikërisht në brenda në komisariat dhe ne po marrim dëshmit përkatëse të njerëzve të cilët kanë parë të gjithë atë moment, atë incident ku zoti Lamaj ka qelluar zotin Froku. Atëherë zoti Toma, çfarë ka ndodhur? Realisht ndodhemi në komisariatin numër 6 të kryeqytetit. Po sa dolëm prej Pix? Prej Joy Lotus? Prej Joy Lotus 100 metra. Mbaj makinën ishte ajo pas bloku. Edhe e sul direkt si bif më bine, pa pëtë se kushe, të kje, se qak, as me... Ka blu, polic, janë sulur drejt jush? Po, edhe shefi gjujti. Ka qënë vetë zoti Lamaj prezent? Po, a ishte policia majtën atë, për më smë gjujti. Ka qëluar, dhe me këke një qënë ju? Presidentin, shoferin, sol mu, pra ne për te, gjithë shka. Atër, kush është presidenti, emrin të lutam? Presidenti Ben Frogu, fiksë. Si e kanë qëluar? Më seroni pak incidentin? Me grusht. Ajo hodhë mbi policë, hodhë si bish. Pati fjali, pati sharje, pati ofeza? Asë një gjithë thjesht, gazmore më ullë në tokë për mjëdhen përgjigje, kuptën? Po ju qëluan? Jo, mu më shtinë, e kuptën, në zionë. Zoti Lamaj ishte i pranishëm bashkë me policë të tjerë? Po, policia një maj që mësë të futet zoti Lamaj për mjëgjujtë. Atër policët e kanë bajtur zotin Lamaj, thoni ju? U lodhen me pasipa, e kreve veprimin mes policë dhe mes nesh. Më pas, qëfar ndodhi? Aj presidenti shkoj me policët e fund në makinë, ne në muri me makinë dhe në puni këtu. Unë zbritën këtu në tokë. Sa ka që ka ndodhë kjo ngjarje? Mund këtë këtë 20 minuta, një orë nuk është bëha la. Ju kanë vëndojnë sjarim pëse ndodhe zoti Froku brënda? Fare më hisë, asë një gjo, nuk di pëse përsa ndodhe, asë një gjo, asë mund këptoj asë një gjo, fare në nëllë makinën edhe kjo ka nëllë për sekundë, sekundarë kjo. Nga fërsi të Joy Lotto? Po. Një tjetër dëshmi u dha për 77 News nga avokati Bashkim Sulstarova, i cili kontaktoi nga afër me sipërmarrësin Arben Froku. Avokat Sulstarova, ne ju pam që u futët në komisariat, patët një kontakt të shkurtër me zotin Froku dhe më pas keni ridalë sërish. Atëherë, si ishte gjendja? Do të thotë kishte shenja dhunë mbi trupin e tij? Gjendja e zotit Arben ishte pak e rënduar, për arsye se ai ka pas disa goditje në synë e majt, ku ishte fryrë. E dalueshme? Po, e dalueshme, dhe u ankonte për dhimje koke. Dhe për këtë ka kërkuar nga punojnës e komisariatit që të shkonte dhe t'i jepe shëndima sa më shpejt, por nga punojnës e të këti komisariatit nuk është vepruar. Dhe këtë vazhdon të kërkoj këtë ndim. Ka dhimje të kafke, përveç sepse, si mas prejte, përveç syrit, ka dhe dhimje kafke. Dhe njërë moment tjetër që më tha, unë jam tërhequr zvarr nga makina, jam gjerë jashtë, jam qëlluar, kam ardhur në komisariat, edhe komisariat këtu në borë jam qëlluar, po nga komisari. Nga kush, nga zoti Lamaj? Po, nga krye komisaria. Është shprehur zoti Froku? Fjalë për fjalë. Edhe këto do t'i... I ka thënë dhe në përse verbalin dhe marrë nga oficerë përgjigjësore. Në anën tjetër, nëpërmjet kamerës sonë arritëm të xhirojmë dhe të regjistrojmë zërin Arben Frokut, i cili teksa qëndronte në një nga dhomat e komisariatit shumë pranë derës qendrore, kërkonte vazhdimisht ndihmë mjekësore, duke deklaruar se nuk ishte në gjendje të mirë shëndetësore. Nuk ka shef në spitalin, mund. I do më përgjigje shumë më shumë. Nuk ka spital me. Jo, nuk mund të kalojmë, nuk jemi në territorin e komisariatit, jemi në një zonë publike, lutem. Mos pengoni media të bëj punën. Zotri, nuk kemi shkel një institucion, jemi media, mos pengo medien të bëj punën e vetë. Momentin që të shkel një institucion, atër këtë drejtë, lexo kushtetutën dhe informohu mbi drejtat e medias. Nuk fol më. Nuk po të prek njëri institucionin, jemi jashtë derës institucionit, është vënd publik. Zotri, lexo kushtetutën. Po bëjmë asgjë. Në një vend publik un paguaj taksa të largohem. Momentin që bëjmë asgjë. Çfarë po ju cënoj? Çfarë po ju cënoj? Lutem. Merru me punën. Çfarë po kalon? Ambulancë, bi ambulancën e spitalit tonë. Çfarë makinë?
Faleminderit, si kaluat. Në lidhje me këtë ngjarje, pranë këtij komisariati kanë mbërritur ekspertë të avokatit të popullit si dhe të komitetit të Helsinkit. Si ne nuk prononcohemi, më kupton sepse s'është drejtë në avokat. Nisi një hetim? Jo, avokati popullit në gjitha rastet nisi hetimet, jemi duke vazhduar hetimet. 77 News do të vazhdojë të ndjekë këtë ngjarje duke i shkuar deri në fund të vërtetës. Kjo ditë nuk ka qenë lehtë për sipërmarrësin Arben Froku. Ditën e njëjtë përmes një konference përshtyp, ai ka denoncuar dhunën, shantazhin dhe presionin e shefit të komisariatit nr. 6, Dritan Lamaj. Kjo ka shkaktuar dhunimin e tij nga shefi i komisariatit pikërisht pranë në komisariatin nr. 6. Ai pasi është mbajtur disa orë në komisariatin nr. 6, është transferuar në drejtorinë e policisë së Tiranës, ku i është prerë flet arresti. Për arsye sigurie është transferuar në komisariatin nr. 1, ku do të qëndrojë derisa gjykata të marrë një vendim për të.